Një nga projektet më të rëndësishme infrastrukturore në veri të vendit, pjesë e korridorit Adriatico-Ionian, do të realizohet nga kompania Salillari, e cila u shpall fituese e tenderit për ndërtimin e aksit Milot-Balltren. Në këtë mënyrë, një nga segmentet rrugore ku kilometri do të kushtoj 21.4 milion euro pa TVSH, i besohet një prej kompanive të preferuara të kryeministrit Edi Rama. Shpallja e fituesit bën të mundur që më në fund të nisë realizimi i kësaj vepre infrastrukturore, e cila do të përmirësojë ndjeshëm lëvizjen e automjeteve dhe lidhjen e zonave veriore me pjesën tjetër të vendit. U shpreh ministri i infrastrukturës Enea Karakaçi, i cili dha njoftimin për shpalljen e kompanisë fituese. Gjurma e propozuar e rrugës Milot-Balltren ka një gjatësi prej 17 km dhe fillon në nyjën e Milotit, ku do të lidhet me segmentin Milot-Thuman-Kashar-Lekaj dhe me rrugën e Kombit, dhe do të përfundojë në rrugën ekzistuese Tiranë-Shkodër në Balltren. Vlera e koncesionit sipas publikimit të procedurës ishte 364 milion euro pa TVSH për një kohë zgjatje kontrate 35 vjet. Ministri Karakaçi tha se për zgjedhja e kompanisë fituese nuk ka qenë e lehtë, pasi disa përpjekje të mëparshme për realizimin e projektit nuk kanë rezultuar të suksesshme. Ai tha se institucionet do të angazhohen për nisjen sa më të shpejtë të punimeve me synim për fundimin e projektit sipas afateve të parashikuara. Referuar dokumenteve zyrtare të shpalljes së tenderit, segmenti ekzistues i rrugës që shërben për drejtimin nga Miloti në Balltren dhe zonat përreth është me 2 drejtime vajtje-ardhje. Rruga ekzistuese ka një gjatësi më të madhe nga propozimi i ri. Parametra teknik të lëvizjes në këtë rrugë janë të një niveli shumë të ulët. Sipas parashikimit të kërkesës së trafikut, kapaciteti do të tejkalohet së shpejti, duke rritur numrin e automjeteve në qarkullim, duke sjellë pamundësinë e përballimit të këtij kapaciteti nga rruga ekzistuese. Autostrada e re do të shtrihet nga Miloti në Balltren si vazhdimi i autostradës Kashar-Thuman-Milot, duke përmirësuar këtë pjesë nga rrugë kategoria C në autostradë të kategorisë A. Ky aks do të ketë një karrexhat 2 fishe me nga 2 korsi me një ndarëse korsish dhe korsi të emergjencës, bankine, tunel me 2 tuba, vepra arti të mëdha mbi lumin mat dhe lumin drin, vepra arti të vogla, rrugët paralele të kategorisë F2, nyjet në disnivel bashkë me rrugët lidhëse, rrugë alternative pa pagesë të kategorisë C në një distancë më pak se 1 kilometër nga aksi kryesor, si edhe operimin dhe mirëmbajtjen e infrastrukturës së operimit përfshir kabinat, sistemin e portave të automatizuara për lejimin e hyrjeve daljeve në rrugë, sensorët e trafikut dhe elementet e tjerë matës, sistemin elektronik për mbledhjen e tarifave dhe të monitorimit të trafikut, serverët e nevojshëm për mbajtjen dhe përpunimin e të dhënave të trafikut dhe të arkëtimeve përkatëse, si edhe çdo element tjetër të nevojshëm për realizimin e shërbimit të mundësimit të aksesit në rrugë të përdoruesve, argëtimin e tarifës, kontrollin e trafikut dhe ofrimin e ndihmës për përdoruesit, parandalimin e shkeljeve duke përfshirë reagimin në rast ndërhyrjesh urgjente, thuhet në dokumentet e shpalljes së tenderit. Autostrada pritet të reduktojë ndjeshëm kohën e udhëtimit drejt Lezhës, Shkodrës dhe Malit të Zi, të rrisë sigurinë rrugore dhe të mbështesë zhvillimin ekonomik të zonës. Sipas planifikimeve të qeverisë, Milot-Balltren është një nga hallkat kryesore për përfundimin e korridorit blu, një projekt që synon të transformojë lidhjet rrugore të Shqipërisë me rajonin dhe Bashkimin Evropian.